Niko, kon... Allah, unë shmunohem e, që ti do më sty, si jam mundu kur. Ia për zotin e malë ty, si jam mundu kur, po me sa shof, ti e të mundu me e bëa gjë, edhe ti, i të mundu me mangetu. Ti mundohesh me mështon mu, me që ti e të mundu, me që ti e të mundu, prej të dhonë me ta këty. A kupton? Se s'ka vetëm une, me të vën kamën, dikush edhe bërë, tjetri veç me mbyll gojen. Nuk, jo, jo, ti mu se mbyll gojen, sepse ti shka të fësht, ti në qofë se full të shkatarit, bjabon vetës, qofë se full të shka mirë. Normal. Po ku mund është ti me ti, po... Ej, mu drejtu, mu drejtove dhe mbro, mu thove... Se mu drejtove ti, mama. Ki qefti, e di që ke po qef me dalën. Ti mu drejtove i pare. Po s'vjen turp me thonë, bare. Po ty duhet me darë turp. S'vjen turp, mu mu drejtu mua dhe me thonë ashtu. Aske mu kapesh tjetër, do mu kap me këtë gjas, ta marrë për bashkë. Jo, për zotin, s'ka me më poja, ti e hape, apet ke... Ti e hape një tim, thove, e di që ki qef. Pas na qef, mune me qiti, ja. Qysh? A pas na qefun e... Jo, s'mu ka po qefit, ta shjo pas ke qef. Po dhe s'mu ka po qefit, anëse ku pas qefun me dojt. Po që ati ti e shje se një njerën që fëse të respektojnë ja merë për dopsia dhe qef t'kesh. Ti, për deri sa e përmen, tre herë që do më thonë ajo? Shka ku më përmen tre herë? Që do më thonë që do shbo qefi? Më falë. Hajde. Ti, e ke keq kuptu më një herë në moment kër të ku më drejtu në dhe thash, më falë, e di që i gëzushëm e ke një vetën, e di që e keni vetën edhe e gëzushëm. E di që e keni vetën gjallë, i bjen, unë kur i thëm dikujt, e di që e keni vetën gjallë, ti po, mere me qëtësi se gjallë me... Deljavës tjetër, më falësi e mërti, që jem për shefi, jo. Drejtojt kjo mua dhe kopet një tim që atim se këna ditë posun e juvi kur njët, për karike, se ti dole ka që, do më tonë diçka të mërë, që se këmë dhe gjupi juvi të kur, edhe masën e i thamun e, di juvë që ke pështu, ke mur, thash që... Lidhe kishtë të karike marë që folle, përre. Thash e kemi vetë, thash edhe i këzushëm, thash po, mëse mërë, edhe kjo e ke që kuptoja buni, që ta shapet, e di që ki qep, ti ke po qep me dalë. Po ku e mërti? Po ti që ati ti këtu që e mërti? Tanin, tha, hajtë si jeni nominim pak më gjallë. Po! Kur ma përmend nominimin, qaj bja që pikë, ti është po qepi? Po, për mu kështu, për këtë vlenë kështu. Jo, jo, jo. Ti që ati ti këtu që ta mërë për dopsi respektin, nuk ma ke për... Qëse ti me ndonë se u ta mërë... Ti ma mërë për dopsi respektin, dhe unë të respektojnë dhe drejtona dhe ti tu. Ti ki qep, edhe mu nosh alo me në qitë kesh mu. Ja, ti më ke respektu mu po, e unë e just pas në respektu ty, ja. Sa ka marrë për dopsi, ti e të thanë. Në qofë se ti më kështë respektu, nuk më kështë të me dita herë të me thonë. E di që të të ka bërë qepi që këmë dalë me. Sepse ti që të do me qitë tjetër në keq. Ti mu do me në qitë keq. Qofë kam qepun me dalë ti, qofë kësha po qepun me dalë ti, ti ndryshe kisha reagun dhe ti e, ju kështu. Qofë ti ke pas respekt për mu, si që ma kujtë të qepër e nëminimin. Qofë ti me ndonë, qofë ti me, se e hollën me kuj. Ja me dhe nëminim, kuj, qofë se mërë ti si kuj, qofë ti. Shka me ndonë me kuja, s'ko pa i kurgush. E ti në qëmë se me ndonë, që ti din me hëllë kuja, tjetëri nuk din me ti pritëm, i ti qitë, atë ke gati për mërgim. U kuptum, sepse ti ta merë për dopsi respektin, a i qirë me qëtë tjetërin kërë. Po përshijet për jo, po shijet për jo, sepse ju më sjellë bërë ndaj ti e sarë, edhe di për mirë, edhe e ka atë ftyrë me orë me më thonë mu ti ki qepë, ki qepë që s'ku ndalëjone. Po, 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 hajde po, ti po. Se ta kanë tregu okay, njerë, okay. Hajde. Se që... Ti, në këto gjana më kap me mu, nuk po, ka jam shantë ti. Që ta shune po. E ke morë guzimën dhe ke një vetën po. Që ke do nëminim, po. Sa ma shumë e të ma vërtetu tash. Qa është? Ti tash e të ma vërtetu, sepse ti pështove atë në sëllëmon muë. Edhe, po në marë se ke gjithë... Po që si kësha dojtë të une që me dojtë ti kërës, ke ndryshe isha si ndaj të je. U kuptu jo, u kuptu. Në regull me mu, me këto gjana hajde se i kam falimu moti. E ka vetën, ta se vërtetove vetën. Po, shumë falimderit. Edhe ti gjithashtu. Qështa merë për dopsi të respektit. E sjedjet e njëra. Po. U kuptu. Hajde, përgjote. To njeri. Veje, me posat edhe me më thonë, që ke pos qeve 2-3 herë ma përmen, kërë... Për drejsa ja, ti e përmen, do më thonë që ke pos qeve, që shmunot me që tjetrin kërë... Pa, pa, qështë njësës jo munove ti... E, ma jo, lejkta prala, lejkta prala, lejkta prala... Ti me në vëndhane, se s'ma thove para se me dojnë nominim... Para se me dojnë nominim... Para se me dojnë nominim, se s'm thove... Ki qepti që me dollu me? Jo, sepse t'kum përkra. Jo, sepse t'kum përkra. Qësë ma ke përmen për asë me përkra. Qësë ta kum përmen nominimi, po s'ta kum përmen sepse mës me t'ull t'i po. E mës me qit kesh. Ull kam po. Po, mës me qit kesh me pjot qia. Sepse kisha mujtët, po ta më shati ndryshe më konë me ty. Dash të paske ull posht. Ta shtu da posht, jo! Shta kam përmen se s'du me t'ull posht. Po, s'du me t'ull, jo, sepse ti fillove. Ti fillove me një se ti e drove karrike, qysh ti dole karrshe. Ishte puna kësho, kur ishte puna. E, këtë tim se këna pos me juvin kërë. Mos ju drejto tjetër, po atë e pon me muse me mruje të pojnë. Kur ishte puna për të ndru karriket,
kur ishte puna për ndru karriket, më sahajt të ndrëm njëri me tjetrën edhe unë përgatita. Tani kë kur u çu, shkoj komplet në vend tjetër, mua më la gjys bythë çut. Jo, edhe ta. Jo, edhe ta. Do të thënë ndrëm ashtu karriken. Kjo çishte o burr. Kjo çishte momenti. Kjo ishte puna e ti që e keni veten gjallë. Po, e keni. Apo kupton ti? Ama ti çish drejtohet, po më e keni. E keni. Se ti po të vart. Po e kam mirë. Se ti, a e ti ti ma ashe vetë të mos bojë se që shi drejtu në dikujna. E kam një se të ma situatën ti. A e ke po, a e ke po që shu ke drejtu në dikujna. Jo, se su drejtova me të këtë sërma. Qëpse ndo, qëpse në kumëro pishma që atë fjallë që ta ku më thonë, për që ke gjestë, ta që tu ma vërtetu më ta thonë që atë fjallë anë një shinë. Sepse ti pe që shi njëri në këtë, që në qëpse të respektu njëri. Ishala ti ku tjetër ta mos me një mos me atë në kurë. Aha, zoti ma. Po, po, ju. Ti e di që s'ki me kanë më kapë. Nuk kanë dalë sot njetë, o mërgjit. Mregu, mregu, aaa. I kuptojnë një të pikimet. Pa që janë të fjallë, janë s'kam dalë njetë. A se nga ke ljodhë me të fjallë. Unë jam juvi, s'kam dalë sot njetë, a e ti me kanë jetë të fojtë. Bodhë ajo se nga ke ljodhë me të fjallë. Se s'pe di ku shjeti, që to që shtarate 5 ditë mësova. A është ashtë ndryshë, le më diskuto. Ndrejsh buk, hajde. Qysh? Ndrejsh buk ati. Zdu me ndrejsh buk. Sepse ta merë për dopsi njeri, respektin. Respektin më ta merë për dopsi, që ti ma vërtetove ta shtu. Ti ma vërtetove ta shtu. Sepse tu qenë nominim, tu qenë nominim, e kam një parandjen, jo më ju vdoj, që se s'ki me dojtë, e kam një parandjen. E ta shë bjenë këto edhe, po esma, e di që ke posë qepë. Kisha posë qepë, kisha sulmu, tu ku nominim, kisha... Po, isha si ndryshe me ti. Po, ha. Lev mos më diskuto. Sepse e kallzove vetën ti. I ka ti, hajde. Bol mos diskuto mo. Se e kallzove vetën. Po, normal që s'diskutoj o burr. S'ki qa me diskutu sepse... Mu mos më thuj bon buk. E kallzove vetën. E kallzove vetën. Mu mos më thuj bon buk. A i të po buk. Bon buk. I ka ti bon buk, mu mos më drejton. Mos bon buk. Mos bon buk. Mas më thuj tash ku kapet e fjalla bon buk. Që aty diktoj që s'ka ku mu kap tjetër, mos më thuj mu bon buk. Le këto, këto prallë, o ju. Ma dhe që shmbram, hajt. Ke pas qefti që me dalon. Shëre. Nisë. Hema mërgjim. Hema mërgjim. Ashtë ta kujtoni se e kam gojen me leshë, se zdo mi këthy kujt përgjishë. Ndrejko, ndrejko. A, e kam gojen me leshë, në mësu se ti me janë njësë me pojës dhe më nalë, jatash. Qysh? Në ta kështë posë gojen me leshë, ishe nalën, jatash t'ja lo vazhdo në të folë. Qofse kështë posë gojen me leshë, ishe nalë, ta është posë kështë folë, ma. Qysh, qysh. Këme ma nalë gojen, e kam nalë bol gojen, unë. Ja kë Me rotlimet e mija? Po! E po, i tu e vërtetu se përsa i tu e bapër? Jo, jo! Me që kem suti me rotlimet e mija, po! Edhe unë jam su me justifikime të tuja! Edhe unë jam su me justifikime të tuja! Qishtë konvenon ty? Edhe unë jam su me justifikime të tuja, pra! Po, justifikime! Justifikime! Jo, ti që kem suti me rotlimet e mija! Jo, mërë, jo, se kështë e qenë për rotlimet në shisha tjelon! Po, mërë, po! Ti pak në skeqa flet për rotlime! Po, normal se janë fajet e mija, se janë kërkuj. Fajet e tua janë, po. Po, fajet e mija janë normal. Po, jo, jo, po, janë fajet e mija. Jo, janë fajet e mija, se janë fajet e tua, hiq. Hiq janë fajet e tua.